pse Zoti dërgoi 2 ari për të sulmuar 42 të rinj. Në kapitullin 2 të 2 mbretërve, profeti Elisa ishte rrugës për në Bethel. Kjo ndodhi fill pas rrëmbimit në qiell profetit Elia. Eliseu tani mbante mantelin e tij dhe autoritetin e Zotit. Por ndërsa i afroi qytetit, një grup të rinj doli dhe e talli atë. Ngjitu o koktullac, bërtisnin ata. Ata nuk po tallnin vetëm Eliseun, por po përqeshnin mrekullinë e ngjitjes në qiell të Elias. Kjo nuk ishte një shaka fëmijësh, ishte rebelim, ishte përbuzje e hapur për profetin e Zotit dhe për vetë Zotin. Atëherë erdhi gjykimi. 2 rinj dolin nga pylli dhe 42 prej tyre ranë. Sepse kur Zoti cakton dikë, ai e mbron atë. Kur fjala e tij tallet, ai përgjigjet. Kjo nuk ishte mizori, ishte pasojë. Zoti ende e mbron fjalën e tij dhe shërbëtorët e tij. Si e interpretoni ju këtë ndëshkim të ashpër në kohët e sotme? Më shkruaj më poshtë, Zoti bekoft. Nëse kjo video të foli, bëj follow, ose Zoti do të thotë diçka përmes këtyre videove të shkurtra.